Që me fillimin e ndërtimit të rrugës së Arbrit, rruga e fshatit Fshat në bashkinë Klos është dëmtuar nga makinat e tonazhit të lartë që dërgojnë materiale për këtë rrugë. Disa herë është ngritur ky shqetësim nga banorët e fshatit Fshat dhe të fshatrave të njësisë administrative Xhibër. Rruga për në fshatin Fshat shpeshherë bllokohet me orë të tëra nga mjetet e tonazhit të lartë, duke bërë që të bllokohet në disa raste edhe lëvizje të smurëve për në qendrën shëndetësore Klos. Por për kryetarin e fshatit Fshat, Osman Xhaferi, ky problem do të shkojë drejt zgjidhjes. Ai shprehet që brenda muajit gusht, firma që po ndërton rrugën e Arbrit do të fillojë punimet dhe në rrugën e fshatit Fshat, si një rrugë lidhëse për bashkinë e Burrelit me rrugën e Arbrit. Madje Xhaferi thot se rruga e fshatit Fshat do të nënshtrohet parametrave bashkohore, pasi do t'i bëhet zgjerimi i karrexhatës dhe ndërtimi i mureve mbrojtëse anësore dhe i trotuareve. Për rrugën e lidhëse që lidh me rrugën e Arbrit, ina marr vesh me firmën, edhe mbasi mua merra mua të fillojnë riparimin, të zgjerohet me murë majse me gjithë gjërat. Po, projekti merra mua të filloj punimet këtu. Rrugë se të bëhet rrugë lidhëse me rrugën e Arbrit. Po, po, ka përduar. Ina marr vesh me ta. Merra mua të filloj punimet. Për këtë proces të transformimit të rrugës së fshatit Fshat, kryetari i këtij fshati Osman Xhaferi kërkon të ngrihet një komision për vlerësimin e dëmeve që do të shkaktohen banorëve të fshatit nga rehabilitimi i rrugës. Gjithashtu thot Xhaferi, firma duhet të dëmshpërblej pronarët e pronave ku do të ndërtohet rruga.